Non, à cul, je dorme, bro. Le gars, il cherche son sympathie. C'est toi, là. Yeah, ich hatte auch so ist vor mir vor mir. Das ist ja ja gar nicht das Ding. Oi. Ja. Also gar nicht sich schon mal durch sich das nicht. Du hast ich glaube du ja ja schon delikat in fact. Was ja? Aber die ist mir. Du du hast dich mir mal. Ja, mir geht schon diese Prisa gatür nicht mehr stehen, seit ihr die. Se pa dem mështetë. Isha isha. Se do të mështetën. Mirë e bën këtu. Jo, mështetë imi, i mështetë atë jetë, dhe ishte... Të pak të në mësë... Fusim, jo të inkë... Të duke si inkura jo, ja. Luta. Ishte... Inkura jo, pëse që bono? Po ti e di ku isha unë, ka një histori, ku shë shkënjeri, unë s'mon kur të vidë tre vetë aty dhe të thonë për të një gjërë. Sdo. Po ku e ditë se që kam thonë për të ku s'ke qenti, prezent? Për s'ke qenti prezent i kam thonë gjithë, se kanë qenit dhe që pas fisin këshu për atë, sepse së është prezant. Disi shpo në rrënës. E dyta punës, unë dhashë mendimin tim përsa e përket etikës. A dhe ketë drejt. Po qa etikë më rrënës, kur ti, kur qa është rëndësishme që unë të thëmë leka kulo një veprim leka kulo këshu më duke vërtet, po leka kulo, ato të më thëmë qa leka qa të lëpish qa. Apo zunë, qa vret më shumë. Kure ke mëllë këtë më betë në darë? Më shumë votë t'i hike. Pa ti pa filloj prapë, më bëj që përshumë. Jo, u prega, u prega, shë prega shumë. Si u prega, qa u prega ke bëtë 6 herët njëti mua bet me... Po u prega më bërë, po mime qa kujto t'i prega. Pase nga mu... Si duke t'i normale? Nga mu pa vje keqe për thukë shumë, mu duke që t'diqme. Jo, se e di se... Unë o nga majtë, që pre? Jo, në situatë atyra bësh asnjanë zithë mënë. Asnjanës po e po, po vedurën si kur të lënë balë. Dhe jo më bërë, a ga më të si më s'plazësh fare? A se përqenë? O se përqenë pra se po futurën të kotë. Po më kujtër rastit më Albanën përshamë. Po ike më nga qaj trapin të shi, që me mjesë. Bëjë për atën tim si shumë. Më thjesht për më rrëtë përbërën. Në i që nuk kanë vë asë përdojnë. Kështu ke bëve në kjerë. Mose... Po ike bur, ike, pa në komun që... Shumë kesh për kështu dhe një, ti do të njëgjosh më përgo. Bëjë qatë dush. Roberto, unë s'jom në i... Shu... Lollu, dëkord? Unë i kom gjonë edhe qarta. Me dëkorda, bërë qofë se shu... Me dëkorda, se s'mund të kalosh shu, jo po këshu, jo pa shu. Si, jo po këshu, unë po them që nga... A të mendimin tim, unë po them të ashtë. Po të kam shok. Po për shumë për nga, unë po të them mendimin tim. Bërë e gabim që e kete kalu etikën, mendimin ta du të thush dhe në fund kash, kjo është ideja. Oke, dëkord, shumë e dhejtë kjo që Që si bërë këtë reagim ka që më athi kur tjeti dhunon në mënyrë psikologjike rëndë farë. Ti thuj një laf goje, plako, ke një reagim gjigan, se s'pashë përta. Tu për nami edhe nuk reagoj njëri. A ka më të si të lazi për raportin që kemi në dy, ose më gjukosh se si veprove me tjerë, si veprove me tjerë dhe ditë gjitha. Plako, duhe vepru me mua në një formë që s'ke vepru me një veprim shumë të keqë. Unë s'po vepru farë me ty, për unë i dinjojmë momenti që tim thuj mu më shgënjeur e nisim u duke çuditshme etj etj. Po plak, të reagim nuk e bërë kur këtu në bëjë që së ndonë të merë prokuroria, plak. Në gjithë bëllën, ti të fysh, ti të prekësh i femër, ta shanta zhosh, psikologikisht ti shko më rrë. Kush më bet tjetër komplet. Po së shtetër kuj përse ndonë këtu. Kush më bet tjetër, më së galohë më kje e Albanë, ne për klasë më në tjetër. Po ndodhi këtu së reagove e njëse, më nuk po të kërkën të garje, por. Së reagove më për ty. Nuk reagove për situatën, plak. Për kë situatën, për qa për plakën, Tonë që më thumë u që dita nga Renizi, e jo në, si e jo në plak nuk preket, sepse unë më që ditën, po nuk ndryshon gjë në lidhin tonë. Nuk e kam konflikt me ty, por kur ti rako ka qkesh... Si më të nëzirësh nga goja, që pritë që më shumë nga Renizit? Ja, isha aty tek pull dhe thash, si e vetëm këtu, thash shumë, se jam dhe unë, edhe këthin kokën gjithë, po kjo që pati. Po, që themi të... Dhe pastaj të erdë aty, thash, Robert, Ta shi për etikë, për çështë etike, këto fjalë, mirë është se ky është mendimi im, ama fun fare, s'ka gjë të keqe. Mos zgjerrit po se tani jemi të rritur. Po këtë gjë ta kishë bërë edhe për një gest skandaloz që ndodhi këtu në disa herë vetë gjithë gocat zonë. Disa shpuna. Ka ndodhur më keq më parë. Vetë çat do qefi, mu mos përfshi fare këtë mohabet. Do të fshi gocë, do të marrë. Fajin e komun që ndërhyj për ty. Vetë çat dush ti je i që je dhe ditë të zgjidhësh vetë gjona.
do të me la gojën ose e di si më bëhet kështu? Në gjestëve po, sidomos masi edhe kemi pi cigare. Ta le dhe cigare, dhe një ditë me barë, po. Edhe ishte, dje kam pi më shumë cigare të ditës, o? Po. Dhe te pru me shikë, sepse se kam atë, atë dosë për shumë. Po, se si e mësu, nuk e mësu me konsumë ma shumë. Dhe unë e vërë kur e të prej me cigare, të ne, se me pjesë e kësaj, dhe i momenti që lanë dhëmë, që lanë, dhe më ndryshëm. Ha, se